Robotin policisë. Të gjithë thonë, jo po ti ke marrë me mik, jo ani ke. Të gjithë ne sy E dim që ti je shembulli i policisë, shembulli i precizionit, model për të gjithë ne sy që nesër mund t'ja dalim dhe ne në jetë të marrim kontrollin. Bjeri Kolo! Kolo, duke të Kolo se i kera keq, i kera policë dhe i tem. Ej, precizoje nga sipër, që e për lartë se janë më largë ata, se këta janë tonët. O Kolo, o Kol, me të majtën o Kol, me të majtën, fokusohu te syni majtë, ai është precizioni, ai është pika jonë, mos emociono tash, hajde, parë zotin, se i bone çunat mutë, dhe, ka, amo nëse bira nona është janë këta të shkretër. Çoje për lartë, dhe, çoje për lartë. Ndalo shkretër se i bëre çunat mutë, dhe, i sa ngatove nga gjitha anët. Ndalo, vlla, ndalo. Dikte, dikte, e bëj vetë më mirë.